Ne për momentin më të përhapur e kemi hepatitin B dhe C këtu në Kosovë. Sa i përket hepatitit B, me hepatitin C parafërsisht janë rrugët e ngjashme të përhapjes. Të gjitha të dy hepatitet përhapen me përmes gjakut dhe produkteve të gjakut, pra çdo kontakt me gjak dhe sekrete të cilat janë të kanë pika të gjakut ekzistojnë janë si rrugë të përhapjes. Pastaj kontakte seksuale të pambrojtura, është transmisioni vertikal. Për shembull, nëse nana është me hepatit B, ekziston mundësia e bartjes edhe tek fëmiu. Mirë po, për gjitha këto, ekzistojnë edhe masa të mbrojtse. Ndërsa hepatiti C i ka rrugë të ngjashme të përhapjes, sikurse edhe hepatiti B, mirë po, është shumë më i shprehur te personat që janë në hemodializ, pra te disa grupe të rrezikut, pastaj të përdorues të drogave intravenoze. Po ashtu sot, duke po edhe këto të moshat e reja, përdorimin e disa gjërave të ndryshme, hepatiti B dhe C përhapet edhe në rastet kur bëhen tatuazhat, nëse ato po bëhen me mjete jo sterile, pastaj pirsingjet e ndryshme, intervenimet e ndryshme normal, kirurgjike, stomatologjike, ginekologjike, po të gjitha ato nëse bëhen me instrumente jo sterile. Kështu në përgjithësi këto janë rrugët e përhapjes. Hepatiti D paraqitet vetëm të personat me hepatit B, nuk ekziston si hepatiti vetëm, mirë po për fat të mirë, ne së paku deri më tani, disa pacientë që i kemi testu, nuk kemi pas asnjë rast me hepatit D, po ashtu edhe me hepatit E. Për momentin nuk kemi raste të cilët ne i kemi diagnostiku, janë punu disa testet e disa persona, po edhe kjo është me rrugë të ngjashme si kur hepatiti A rrugë fekale-orale, po dallimi qëndron se hepatiti A është e moshat fëmirore, kurse hepatiti E është e moshat e rrituna. Edhe gjatë lindjes, doktorish, ka fëmijë që kanë hepatitin? Nëse nana është HBS antigen pozitiv, do më thonë e ka hepatitin B, dhe nëse ajo nuk e din, dhe është në fazën kur virusi është në numër shumë më të madhë edhe në gjak, atëherë ka mundësi të bartjes edhe të këfëmijë. Ndërsa nëse nana është HBS antigen pozitiv dhe është nën kontrol mjekësore, atëre, do më thonë, i për terapia ato të gjitha procedurat të cilat ne i aplikojmë këto raste, i për imunoglobulina në momentin që fëmiu lind dhe pason me vaksinim, mundësia e bartjes prej nanës të fëmiu shumë e vogël. Te vaksinimi do doja të ndalim, se ka dhe nana të reja shumë që hezitojnë për vaksinat që janë si protokollë, që nga lindja e deri tek viti i parë. Na tregu për rëndësinë e vaksinimit, doktoresh. Për fat të mirë, tek ne në Kosovë ka filluar vaksinimi për hepatit B, që është i obliguar me kalendar të vaksinimit nga viti 2004. Kështu që të gjithë fëmijët të cilët janë vaksinuar në viti, janë të lindur nga viti 2004, janë të gjithë të vaksinuar për hepatit B. Për arsye se vaksina ekziston për hepatit B, nuk ka vaksin për hepatit C. Nëse ne mbrohemi për hepatitit B, në mënyrë indirekte mbrohemi edhe për hepatitit D. Deri më tani, ne nuk kemi pas asnjë efekt anësor, ose nuk kemi pas asnjë rast që e ka marrë vaksinën dhe është infektuar për hepatitit B.